E para na vjen shumë mirë që parafolsja shpëtoi burrat ministra dhe e kishte të gjithë sulmin me gratë ministra. Kjo ishte jashtëzakonshme, po e ndiqja me vëmendje ministrja e infrastrukturës, ministrja e bujqësisë, ministrja e arsimit, ministra, domethënë, shumë paktën i kemi burrat ministra i kemi në rregull. Kjo është gjë e mirë. E dyta. Po si mund të dalësh këtu zonjë, edhe të hedhësh vrerë, po flit me fakte se s'të thot gjë njëri se në opozit je dhe e ke detyrë që të bësh opozit, po flit me fakte se je zonjë, jo po darka me oligarkët, jo po na ke mbajt pishtarin ti, jo po nuk e di çfarë vjedhim ne e bëjmë, po është turp se je zonjë. Dil këtu dhe flit me fakte, thuaj çke për të thënë. Unë e dashur nuk merrem me temperaturën e larjes së rrobave, sepse unë i laj si pas mundësis time, si që i lanë dhe ti, si që i lanë dhe tjerët. Personalisht, dherë më sot nuk isha dalur kur të flisja për larjen e rrobave, gjeje ku kam folur, ma nxirë me video, nuk kam folur kur, por ama kam shpërndar, si që duhet a bësh dhe ti, që e qytetare e këti vëndi, kam shpërndar një fushat për sensibilizimin e qytetarve për kursimin e energjisë. Po, zonje dashur, po e le frigoriferin hapur, duke qenë se duhet rri në 4 gradë, fillon dhe punon më fort dhe argjon më shumë energji. Po ta lësh dritën hapur, zonjë e nderuar, harxhon më shumë energji, unë besoj që ti ka që kupton. Edhe lavatriçen, ti laje si të duash, unë për veten time nuk kam një ekspertizë për ta ndarë me ty për lavatriçen, ma gjej me video, kur kam folur unë për larjen e rrobave, se nuk kam kohë. Unë laj rrobat e mia ashtu si çdi në 12 natës kur më del koha. Ti tani laj si të duash dhe bëj ç të duash. Detyra ime është që të garantoj furnizim të pandërprer me energji elektrike. Dhe deri tani, unë, ministria dhe të gjitha ndërmarjet energjetike ja kemi dalë. Të vish këtu dhe të tallesh dhe të argjosh kohën me batuta, për larje, rrobash, për derën e frigoriferit, nuk është gjë e mirë, më beso. Nuk ngjan mirë, se mund të merrem dhe unë me gjërat e tua personale, që nuk dua tani, dhe të them një sër gjërash, si mund mos të argjosh energji, për shembull, edhe nga çarshof sot, mund kishe kursyer pak. Megjithatë, nuk po merrem. Tani, keni një gjë serioze për të na thënë? Ta marrim dhe ne tjerët seriozisht? Siç të thash, të dëgjuam gjitha, e kishe me zonjat, e hape me zonjat ministre, e mbyllem me zonjat ministre, nuk e di tani është konkurencë brenda llojit kjo, se s'po e marrim vesh. Nga ana tjetër, unë po të them nëse ke diçka konkrete, të dëgjojmë unë dhe të shpjegoj. Për rrobat zonj, laj si ta mendosh ti. Ne do vazhdojmë të ofrojmë energji elektrike, si që kemi detyrën, do vazhdojmë që të ruajmë qytetarët për ato kilovat orë, që i duhen një familje për të kryer të gjithë operimet, dhe më pas, me fashën 800 kWh, do të paguajmë të gjithë më shumë. Ata që duan të mbajnë derën e frigoriferit hapur, ata që duan të lajnë rrobat me 90 gradë, apo ata që duan të krejnë flokët, a ku diun se qa tjetër do bëjnë. Nuk ka rëndësi kjo, ne këshillojmë, biles jo unë, nuk është në dorën time t'i them njerëzve çfarë do bëjnë. Janë fushata sensitivizuse, po bëhen në gjithë botën, e mohon do të faktin që të njëjtat fushata po ndodhin në Gjermani, e mohon do të faktin që po ndodhin jo fushata, po vendi marje në Zvicër për temperaturën e kondicionerit, çfarë mohon ju se s'po e kuptoj që ka krizë, çfarë mohon ju, faktin që duhet kursyer, kush nga ju këtu nuk është dakord që duhet kursyer. Ky është një moment kritik, nuk hedhim dot shi nga qielli, në Republikën e Shqipërisë, energjia elektrike prodhohet për mes hidrocentraleve. Nëse kemi shi, kemi prodhim vendas. Nëse nuk ka shi, e blejmë në import. Çmimet e importit zonj nuk i vendosim ne. Për çfarë nuk bijem dakord, për çfarë po na akuzoni? Del aty dhe akuzon ministren e infrastrukturës dhe të energjisë se pas ka thënë lani rrobat, jo nuk e kam thënë. Dhe tjerë tjetur, kur dalësht akuzosh, kontrolo njëre, kam thënë apo jo? Po, kam shpërndar dhe bën mirë ta shpërndash dhe ti, një fushat sensitivizimi për qytetarët. Shpërndajnë i gjithë,
është mirë ta mbyllim atë derën e frigoriferit. Nuk e di ku shofen dua dje, që ngë mërzitur shumë, se thashun mos e lini frigoriferin hapur, mos e lini hapur frigoriferin, harxhon më shumë energji.